Të ndëruar shikues në këtë hapësirë të intervistës, ndalemi pikërisht në politikë atë çfarë ndodh jo vetëm në raport të përplasjes apo kundërshtisë që kanë opozita me majorancën, por edhe atë se çfarë ndodh në kampin blu ku menjëherë pas shpalljes në ngrata të ish kryeministrit dhe ish liderit historik të Partisë Demokratike zotit Berisha ka ardhur vendimi për përjashtimin nga grupi parlamentar i tij nga zoti Basha, por nuk është i vetmi i cili me sa duket ka marrë një ndëshkim nga zoti Basha, së fundmi ka edhe një shkarkim nga pozicionin nën kryetarit të Komisionit Sigurisë, zotit Flamur Noka. Do t'jemi me të në kontakt drejt për drejt me Skype. Mirë mbrëma, zoti Noka, faleminderit për kohën dhe mundësinë tuaj. Mirë mbrëma, Tilda, faleminderit ju. Ju keni qenë gjithnjë një zë kritik i zotit Basha për veprimet apo mos veprimet e bëra nga ana e tij sa i përket interesit demokratëve dhe interesit kryesor të Partisë Demokratike dhe atë çfarë përfaqëson. Si rrjedhoi, duket se pikërisht për shkak të kritikave tuaja të vazhdueshme jeni ndëshkuar zoti Noka. Pse? A ka një lloj autoritarizmi, po themi, nga zoti Basha në Partinë Demokratike? O me kryetarin ose jashtë partisë? Matilda, ajo që mua më vjen keq është fakti që zoti Basha nga dita në ditë po e çon Partinë Demokratike drejt asfiksisë. Dhe tjetra më shqetëson shumë dhe më dhëm shumë fakti që ai nuk ndjen për Partinë Demokratike, nuk i dhimbset kjo forcë politike. Se çfarë interesash ka në këtë histori, do ta tregoj koha dhe mund ta thot vetë zoti Basha. Por mua më shqetëson fakti që e shikon rrokullisin e PD-s, e shikon që në çfarë ditë hallit e ka katandisur PD-n, dhe ati nuk i shqetëson kjo punë fare, i shqetëson vetëm fakti i karrigjes tij. Zoti Basha ditë to veprime që ka marrë që nga dita që shpalli si armik Sali Berishën, dhe pastaj dhe në vazhdim pastaj, ja të gjitha veprime që unë shoh ai ka të detyruara. Unë kuptoj që zoti Basha nuk është më vetvetja. Ju e shifni ai çdo ditë del i sforcuar, i shtrënguar, del i trazuar. Zoti Basha del gjithmonë flet edhe në përmbledhjet e kryesisë grupit ku kemi patur debate apo në mbledhjet e grupit parlamentar. Zoti Basha ka dal nga shinat e tija. Ai pra e ka humbur sensin e kontrollit të tij edhe në debatet që janë bërë. Janë shumë të rënda perifrazimet që ka bërë për bazën e partisë si anti-amerikane. Janë shumë të rënda perifrazimet që lumi i Partisë Demokratike, qeverisë Partisë Demokratike po e sulmon, dhe se ke foltorja është lumi. Të gjitha këto tregojnë që zoti Basha është nën panik. Zoti Basha është nën ankth. Zoti Basha është i presionuar, është nën tension. Pra zoti Basha nuk është vetvetja. Arsyet pse s'është vetvetja, ai ka detyrë t'ia bëj me dije transparente përballë demokratëve dhe qytetarëve shqiptar. Pse edhe them përballë qytetarëve shqiptar? Sepse fati i opozitës në Shqipëri ka të bëjë shumë me fatin e demokracisë në Shqipëri. Kur opozita është peng, pa as më të voglin diskutim, në një vend që opozita është peng, demokracia është duke lënguar dhe po jep shpirt. Në këtë pikë është sot demokracia në Shqipëri. E patë edhe sot në parlament, ishte një estradë, një teatër i nskenuar për të treguar që zoti Basha nuk është peng. Por sa do që të përpiqen të inskenojnë, të luajnë teatër, prap doli në original Edi Rama dhe ja bëri me dije që ky është pengu i tij. Zoti Basha, unë kuptoj tashmë pse është në këtë situatë. Sepse ai me ç'duket ka patur dhe ka një mision: zerrimin e opozitës, asfiksimin e opozitës, dhe foltorja është ajo që e ka tmerruar. E ka tmerruar zoti Basha, po ka tmerruar edhe shefin e tij Edi Rama. Ndaj janë sulur kundër foltorës. E gjithë ky janë, ky panik, e gjithë ky si ta themun, çakordim që ka edhe në leksik zoti Basha është si pasoj
e paniku që ka nga foltorja. Por, zotin Basha, foltorja është një mjet që e fut në panik dhe e fut në stres. Por demokratët, foltorja është mjeti vetëm i shpëtimit. Për ta kthyer partinë demokratike në një parti realisht demokratike, për ta bërë partinë demokratike të fortë dhe të bashkuar, pasi zoti Basha e përçau, dhe për ta bërë partinë demokratike fituese, gjë të cilën nuk ka mundur ta bëj ndonjëherë zoti Basha. Ajo që mund t'i them unë është shumë e thjeshtë. Në artikulimet në parlament, zoti Basha bën sikur çirret, sikur akrehet. E keni vënë se është qesharake, kur bën edhe të fortë ndonjëherë. Thjesht për treguar që po bën opozit. Thjesht me gojë thotë që ai po lufton dhe po kërkon të rrëzojë Tiranën dhe të largojë Tiranën, por në fakt A largohet Edi Rama, zoti Noka, duke se ju that po bën të fortin, do ta perifrazoja këtë. Po bën jo të fortin, po bën në thojza. Po pra në thojza, në thojza, bën si bën të fortin. Po ç'a ndodh? A duhen mekanizma? A duhen mekanizma? A duhet një aksion i plot? A duhet një projekt për ta rrëzuar edhe treguar fortësinë? Ka ndërmend të lodhet me projekt. Zoti Basha atë në mbledhje grupit, një nga arsyet pse kemi zhvilluar debate janë këto. Ai ka vetëm një projekt, rutinën parlamentare dhe kaq. Dhe mendon se duke ngritur një herë zërin do t'jeni besueshëm, askush se beson. Nuk ka sot demokrat që nuk e di që Lulzim Basha është pengi i Edi Ramës. Sjelljet e ditë përditshme e tregoj këtë. Pse po ju them? Cili është misioni i kryetarit të opozitës dhe opozitës? Largimi i Edi Ramës dhe qeverisë. Dhe në fakt me fjalë, po përpiqet, bën sikur e lufton dhe thotë do ta largojë Edi Ramën, me vepra largoj Sali Berishën, po më largon mua dhe kanë projekt për të larguar e disa tjerë. Po kush janë këta që po largon? Këta janë njerëzit politikanët që kanë bërë më së shumti politik anti-qeveri në këto 8 vitet të opozitës partijës demokratike. Pra, me këto lëvizje kujt i shërben? Edi Ramës. Kush ka qenë më interesuar sesa Edi Rama për të larguar nga grupi parlamentar i partijës demokratike Sali Berishën dhe më pas Krambur Nokën edhe apo ndonjë zot tjetër opozitar? Edi Rama. Pra, të gjitha këto veprat qojnë uj ke mulliri Edi Ramës. Fjalet bëjnë sikur i shërbejnë partijës demokratike. Ky është realiteti. Pra, po ja them, se ju thoni, panik, ju po thoni që zoti Basha nuk po vepron për interesin e tij apo po themi të asaj çfarë përfaqëson si kryetar të partijës demokratike? Matilda, partia demokratike do një njeri në krye të saj që më së paku ta ndjejë atë forcë, më së shumti ta doj atë forcë dhe kjo pastaj mund të ngjisë besim. Nuk ndodh kjo tek Lul Basha që është kryetari aktual. Atë që kërkojnë demokratët e di ku e gjejnë. E gjejnë vetëm ke. Ke Sali Berisha. Prandaj foltorët janë zjarr. Foltorët janë energji, foltorët janë motivim. Foltorët janë shpresë dhe besim tek e ardhmja e PD-s dhe fitore saj. Zoti Noka, për para se të mere vendimi nga Zoti Basha për t'ju shkarkuar si nga detyra e nën kryetarit Komisionit Sigurisë në Parlament, ju keni patur debate edhe në mbledhjet e grupit parlamentar. Kryesisht për çfarë ka vijuar, po themi, debati juaj, kryesisht për projekte, për platforma që do duhet të përmbaj Partia Demokratike për rrëzimin e qeverisë, apo ka lidhje të brendshme? Nuk ka asnjë projekt. Lulzim Basha nuk ka asnjë platformë kundër Edi Ramës dhe qeverisë. Lulzim, debati mes nesh është bërë sepse platforma e tij është vetëm kundër Partisë Demokratike dhe Sali Berishës. Pse po e them? Ju e shikoni se çfarë? Pse kemi bërë debat? Llumi i qeverista. Kush është nga qeveria Sali Berishës që po e sulmon pengun? Është Sali Berisha, pas një unë dhe disa kolegë të tjerë. Pra, e kupton, quajnë llum. Nuk ka guxuar askush të quajë llum qeverisën e Partisë Demokratike. As kundërshtarët më të egër, sepse çdo kush sot që në këtë vend e di që qeverisja më e suksesshme e Partisë Demokratike në 30 vjet dhe më shumë është qeverisja e Sali Berishës. Por një debat tjetër ka qenë edhe fakti i foltorës. Mos fol mua, tha këtu, tha se jemi foltore. Sepse tha tek foltorja mblidhet llumi. Po kush është tek foltorja? Janë demokratët e bazës.
dhe pastaj deri thot që si kam thon. Pastaj kur nervozohet në parlament, e citon përsëri vetveten. Thot lumi po sulmon dhe lumi ka mbet një pjesë të ai lumit. A kupton kush është lumi? Por Luzim Bashën. Lumi është janë demokratët, është baza e Partisë Demokratike. Është mbyllur aty në zyrë, është mbyllur në bunker dhe nuk do të dalë dhe nga frëngjia e tij bunkeri mendon se mund godas. Në politik Matilda, dilet në terren. Forcat e politikanit dhe politikës matën në terren tek mbështetja e antarësisë apo elektoratit. Ai jo, ai mendon se nuk ai nuk del dot në terren. Ai mendon se mund sulmoj nga frëngjia. Foltorja po ja mbyll gjithë vrimat e sulmit. Foltorja do ta largoj sepse është vetëm e vetmja zgjidhje dhe vetëm shpresë për demokratët dhe për shqiptarët e ndeshëm. Ndërkohë, teksa ju jeni shprehur që nuk trembeni as nga veprimet e Zotit Basha dhe asgjë. Pikpyetja e madhe është që nuk keni qenë vetëm zë kritika, do të pasojë të tjera shkarkime të tjera po themi zhvendosje nga radhët e Partisë Demokratike veprimet e Bashës? Matilda, nuk do të ndodhë kjo, pasi unë ja kam thënë, më është shkarkimi im, është akti fundit që merë Luzim Basha akoma në atë karike. Sepse pas të akti, do të vi akti i demokratve që do të shkarkoj, dhe do të largoj Luzim Bashën nga drejtimi Partisë Demokratike si një pengi Edi Ramës, do të shiroj atë parti. Demokratët do të mbledhin kuvendin kombëtar për të bërë këtë gjë. Po sigurisht pra, akti i radhës është kjo, pas foltorës vjen kuvendi. Që do të thotë, kuvendi do tjetë shumë shpejt, sepse në ndjenin tonë, foltoria do të vijoj, ditën e nesërme do tjetë në qytetin e Korçës. Partia Demokratike nuk ka kohë të humë. Nuk mund të humë me Luzim Bashën dhe nuk ka kohë të vazhdoj të rri peng i orekseve të Edi Ramës. As të dirigjohet nga orekseve të Edi Ramës. Po ndërko, ka edhe një debat tjetër, më sa duket pikërisht problemet e brëndshme në Partinë Demokratike nuk janë lënë pa u reflektuar edhe të Zoti Rama, madje duket sikur shpeshherë insinuata të krijuara brenda Partisë Demokratike ai merr në favor për t'i përdorur edhe në formë ironie. Kanë qenë ditën e sotme në seancën plenare, në fakt, batuta të hedhura kundrejt njëri tjetrit, dhe po ashtu Zoti Rama i është drejtuar Zotit Basha, që këtu nuk jemi në foltore. Pra, mesa duket ka një simbolik të re që përdoret edhe pikërisht për sfumuar vëmendje nga problemet thelbësore që ka vendi ynë? Në vërtetë këtij aktrimi është ndim që mundohet Zoti Rama t'i japë Zotit Basha. Pra, edhe në parlament, edhe në mjet debateve tashtuquajturave debate, Rama përsëri mundohet t'i japë oksigjen Luzim Bashës, edhe në parlament. Por e kanë të kotë të dy, sepse është me radhë, do të ikë Luzim Basha dhe pastaj do të ikë Edi Rama. Dhe do të marrë frymë lirshëm Partia Demokratike dhe pastaj do të marrë frymë lirshëm Shqipëria. Do të marrë frymë lirshëm me një herë pas rrëzimit të Zotit Basha nga ana e foltores, në tregoni diçka më shumë, Zotin Oka, sepse ju e thoni shpesh herë këtë fjalë, por ndoshta edhe qytetarë që në ndjekin, qoftë edhe simpatizant të foltores, simpatizant të doktor Berishës dhe të iniciativës tuaj, duan t'jenë edhe më të qartë se si do t'jetë vazhdimësia më pas e Partisë Demokratike, veprime që do të korekte që do të marrë foltoria, po? E ka thënë, Zotit Berisha e ka thënë qartë cila do tjetë e ardhme e Partisë Demokratike dhe për demokracinë e brëndshme, për funksionimin e të gjitha. Ajo që mund t'ju themë mund sot është kjo. Luzim Basha ka pranuar vetë. Nuk ka demokrat në bazë që shpreson dhe beson më tek Luzim Basha që mund t'a sjellë ai në pushtet. 12 vjetë nuk kishte menduar ndonjëherë dhe s'ishte besuar ndonjëherë që demokratët do rrinin në opozitë. Kush i la? Dihet Basha dhe Rama në një idi apo në një dil. Historia është çështje e tyre. Por, ajo që do tjetë e ardhme e PD-s, do tjetë një ardhme e PD-s, një parti demokratike, pra tërsisht demokratike, me regula dhe me statut, sepse sot shkelmohet statuti. Vendimi për përjashtimin e Sali Berishës u morë pa pyet asë institucion të partijës demokratike dhe duke shkelur statutin. Vendimi për të më larguar mua nga Komisioni Sigurisë u morë në kundështim me statutin dhe pa pyetur
asnjë institucion. Nëse Zoti Basha quan institucion obortarët e tij dhe i mbledh katër obortar dhe mendon se ata do të quhen institucion, jo. Institucione janë kryesia, Këshilli Kombëtar, Kuvendi Kombëtar. Kto i njeh statuti, se çfarë njeh Lul Basha është problemi i Lul Bashës. Pra, demokracia në këtë forcën tonë politike ka është vrarë nga Luzim Basha, ditën që ka filluar të shkel hapur kushtetutën e partisë. Dakor. Sa në përkëmb atë dhe të mos dojë t'ia di për të. Dakor. Institucionet e partisë. Dakor. A kemi një alternativë të re? Kush është alternativa që propozon? Alternativa ka dar Berisha. Çfarë alternative kur ju? Alternativa është në Foltore. Nuk ka alternativë më të mirë se Foltoria për Partinë Demokratike dhe Demokratët. Po s'mund quhet Foltoria kryetari i Partisë Demokratike. Pra duhet një person. Po. Matilda, Foltore nuk e drejton Luzim Basha se drejtoni as ju. Pra ju e drejton Sali Berisha. Pra ju po thoni që mund të ketë një rikthim të mundshëm të doktor Berishës në kryet partisë? Dhe Sali Berisha do të drejtoj këtë proces dhe këtë forcë. Ju pyes pikërisht për këtë gjë, për të qenë sigurt, sepse shpeshherë edhe gjatë foltore, se dhe në pyetjet të tij, dhe nuk ka asnjë hezitim. Është Sali Berisha. Pra, doktor Berisha ka vendosur që do të rikthehet edhe pse më herët ka qenë insistues. Do të rikthehet më fuqishëm se kur, më me energji se kur, më me pasion se kur dhe ju e shikoni. Kur? Ishin harruar. Kur do të kthehet? Rreth 30 vjet që nga vitit 90, 91, 92, që këto pritje që i bën Sali Berishës nga demokratët në përrethe ishin harruar. Kjo energji që ka vërshuar sheshëve dhe sallave të qyteteve të Shqipërisë ishte harruar. Ky optimizëm dhe ky entuziazëm për ta shpëtuar PD-n dhe vendin ishte harruar. Pra Sali Berisha po i kthen këto, Sali Berisha do të kthej shpresën demokratëve dhe Sali Berisha do ta sjell PD-n në pushtet. Këtë nuk kemi asnjë dilemë, asnjë pikëpyetje apo asnjë dyshje. Kur do të bëhet e mundur kjo, zoti Noka? A, ju doni data, do të kemi kohë të flasim gjithë. Pra, është shumë shpejt? Është shpejt? Shumë shpejt, ju thashë. Së mund të zbulojmë diçka para prakisht? Sa firma kemi ndërkohë gati për ngritjen e kuvendit kombëtar? Matilda, mos zbuloni shumë gjëra se është ftohtë, ftohen. Le të rrim pak, se do të zbulon në kohën e tyre. Ha, do të thotë që do të zgjasim në kohë atëherë, do të kalojmë dhe dimrin. Jo, do të zgjasim. Zdo zgjasim, por nuk do t'i lëmë gjitha gjëra zbuluar. Do zbulojmë edhe duhet. Ai kemi gjitha firmat të mbledhura për rrethirrjen e kuvendit kombëtar, zoti Noka? Firmat që kërkojnë statuti kanë kohë që janë mbledhur, po vazhdon pa pushim mbledhja e firmave. Kanë vërshuar demokratët e gjithë sepse vetëm aty tek Foltoria dhe tek kuvendi njohin shpresën, shohin shpresën dhe ligjshmërinë, rikthimin e ligjshmërisë në drejtim dhe në menaxhim të Partisë Demokratike, në administrim Partisë Demokratike. Nuk mund të ecin para lelisht të dyja, edhe zhvillimi i Foltores nga ana tjetër për të krijuar edhe besimin tek ne që ju i keni këto firma të mblidhni sa më shpejt kuvendin. Matilda, ti hajde bëu pjesë e stafit që ta tenti mësosh më me detaj gjërat. Unë jam gazetare dhe ne gazetarët thjesht bëjmë pyetje për të qenë sa më të qartë, jo të bëhemi pjesë e stafeve politike. Atë duhet të bësh disa duhet sa takon dysh, të dyja po ecin. Foltoria paralisht me firmat. Numri i firmave që duhen është mbledhur, por ne nuk ndalemi. Do të mbledhim firma aq sa do të habitet Luzim Basha së bashku me obortarët e tij. Zoti Noka, ju falenderoj shumë për kohën tuaj, gjithë çfarë diskutuam dhe punë të mbar në vazhdim. Faleminderit, punë të mbar ju.